Hesht. Puna më e bukur dhe më e mirë është ta kapësh mushafin për ta lexuar pjesën tënde të përditshme në mënyrë që të çojnë syt mirë, që edhe zemra të bëj mirë. Ta bëj atë që po të fton Allahu ta bësh, ta mësosh ndërgjegjen tënde të mos lejoj ta kalosh ditën pa shfrytëzuar për të bërë diçka të mirë. Ta bësh atë që është në mundësinë tënde dhe të veprosh atë që të fton Kurani është përmbushje e qëllimit të zbritjes së tij. E nëse pyet cila është vepra e mirë, më madhore për të bërë, ajo është ti dorëzohesh Allahut plotësisht. Të jetosh si musliman, të adhurosh si musliman, të sillesh me njerëzit si musliman, të flasësh si musliman, të shikosh si musliman, të ndjesh si musliman, dhe në fund të vdesësh si musliman. Imam Ahmedi, Allahu e mëshiroft, është pyetur, a i që vdes duke qenë praktikue si trashgimi së pejgamberit dhe musliman, a ka vdekur me mirësi? A i ju përgjegjë pyetësit. Hesht, a i ka vdekur në mirësi absolute. I lartësuar i thot, çfarë do të mirë që e veproni, do të gjeni të Allahu. Pra, çfarë do që vepron, do të shohësh që e shëkur El Hafidh, ta ka ruetur, madje edhe trashur atë. Në ditë në gjykimit, do të gjesh atë para teje. Madje nuk do të njohësh atë që e veprove nga madhësia me të cilën është rritur nga dita që e veprove. Çfarë do të mirë që e veproni, do të gjeni të Allahu madje edhe më mirë dhe me shpërblim më të madhë. Çfarë do të mirë që e veproni, nuk do t'u mohoj. Në një thënje nga të parët me varg të dobët transmetuesish, por me kuptim të mirë, thuhet, veprimi i veprave të mira shërben si mburoj nga sulmet e të këqinjve. E kjo është nga falenderimi i ti. Nuk e humbë veprën të ndët mirë, por e bën mburoj që të mos përfundosh me një vdekje poshtërues. Për këtë arsye, ndjenja që a i lërtësuri është e shëkur dhe që të gjitha të mirat pa prieshtimi janë nga a i, e bën robin të ketë besim të Zoti i tij dhe të ketë mendim të mirë për të. Por ku je duke shkuar? I tha një beduini, ti do të vdesësh, a i pyeti. Pastaj ku do të shkoj? I than, tek Allahu. A i tha, si mund të urrej shkuarjen time tek ai nga i cili nuk më kanë ardhur vetëm se të mira. Ndjenjat madhështore dhe shpresa e madhe tek Allahu e kishin kapluar zemrën e këtij beduini. Të ja miraton edhe Kurani fisnik, kur thot i vërteti, i lartësuar, se cilën mirësi që e keni është nga Allahu. Të gjitha? Po, të gjitha. Të përthekon me shëndet, pasuri, rehati, lehtësime dhe kënaqësi. Të gjitha janë nga ai. Dhuntia e Allahut ndaj teje është shumë e madhe. E adhuron për 60 apo 70 vjet, shumica e të cilës të shkon pa obligime, në gjumë apo në punë të lejuara. Gjithë këtë të shpërblen me xhenetin, gjersia e të cilit është sa gjersia e qijeve dhe tokës, ku jeton përgjithmonë dhe përjetësisht. Nëse e di që a i jep pasgjë, qka me ndonë kër i ofron diçka? Si është atere kur të veçon nga robrit e tjerë të cilët i ka furnizuar, i përkëdhel me begatit e ti kur veprojnë punë të mirat të cilat e knaqin atë? Nuk të ka hije të mendosh në asnjë mënyrë që nuk do t'jetë ndajteje bujar më bujarin e ti. E shëkur me falenderimin e ti, dhe i falenderuar që falenderon, i lartësuar është ai.